Në Muzeun e Maqedonisë është hapur ekspozita Përalla das More. Kjo ekspozit është një projekt i përbashkët i Muzeut të Maqedonisë, Këshillit Britanik dhe Universitetit Evropian. Në ekspozit u prezentuan kreacionet e studentëve të Fakultetit për Art dhe Design të Universitetit Evropian. Ekspozita është rezultati punëtërisë të tituluar Moda dhe Trashëgimia Kulturore. Lidhur me javën e modës, Maria Ilić, menaxhere për marrëdhënie me publikun, jep detaje për rrjedhjen e këtij manifestimi kulturor. Modën me kënd Skopje se odrëshuva dha pati gudish, no? Java e modës në Shkup mbahet dy herë në vit pranverë, verë dhe vjeshtë dimër. Ky është edicioni 12 i cili do të zgjasë deri më 25 nëntor, që këtë vit dallon shumë nga edicionet e kaluara. Ne munduajmi që çdo sezon të ofrojmë një imazh dhe tematikë të ndryshme. Java e modës në Shkup do të sjellë shumë koleksione të reja nga dizajnatorë të ndryshëm, nga vendi dhe jashtë, si një ndër manifestimet më të rëndësishme të modës në Maqedoninë.